Gjatë kësaj jave pati një moment që për hir të vërtetës fillimisht ishte rrënqethës për shkak se flakët që përfshin një pallat në Tiranë u duk se mund të kërcënonin seriozisht jetët e banorëve. Por për fat mirë dhe fal përpjekjes dhe punës realisht profesionale, por me gjitha heroike të forcave të zjarfikësve, gjithçka kaloi pa asnjë jetë të humbur dhe pa plagë të rënda. Në ndërkohë që çka mbeti pas asaj zjarri ishte shkrumbimi i asaj godine, për të cilën u vum menjëherë në lëvizje, dhe gjëja e parë dhe më e rëndësishmja sipas meje është që godina do të rindërtohet tërësisht nga e para 100% nga vetë ndërtuesi i saj. Dhe nga ana tjetër, angazhimi për të ndihmuar banorët që deri në momentin, dhe besoj që nuk do të marrë shumë kohë, sepse Karabinaja është aty, por deri në momentin kur ata banorë do të kthehen në shtëpi, të mund të kenë një bonus qeraje dhe patjetër edhe një mbështetje nga bashkia për të lehtësuar barrën e krijuar nga dëmet e pariparueshme që kanë ndodhur në banesat e tyre. Tani, gjithmonë në këto raste shfaqen menjëherë si këpurdat pas shiut, lloj-lloj gjithollogësh edhe lloj-lloj ekspertësh publik, por pa licencat dhe pa njohuritë e nevojshme për të marrë një rol të tillë. Po gjithsesi, edhe për shkak të emocioneve, edhe për shkak të nevojës për të marrë protagonizëm, kush nuk del e çfarë nuk thot. E vërteta është që kjo ishte një fatkeqësi e shkaktuar nga një shkëndi, nga një nisje zjarri, po doni, që nuk ka lidhje në vetvete me ndërtimin. Por nga ana tjetër, kjo është një arsye për të parë dhe për të kuptuar ashtu siç duhet edhe çka lidhet me cilësinë edhe me materialet e ndërtimit, edhe pse nga verifikimi i parë që është bërë, ndërtimi kishte të gjitha materialet të certifikuara dhe vinin nga importi, kështu që nuk dua të zgjatem më shumë në këtë pikë. Më e rëndësishmja është që askush prej atyre banorëve që patën atë moment dramatik që fatmirësisht dhe përsëris fal në radhë parë forcave zjarfikse, po dhe forcave të rendit aty të pranishme, nuk u kthye në një moment tragjik, nuk do të lihet vetëm dhe nuk do të lihet në fatin e vet përballë nevojës për t'u rikthyer dhe për të jetuar normalisht në një banesë të vetën, siç i takon tërësisht të rindërtuar.